vil makina luksi, tokë dhe garazhe. Pronat prej sheiku të Admir Murataj që u sekuestruan sot. Policia ka njoftuar sot se ka sekuestruar pronat e Admir Muratajt, njëri prej grabicëve të rinë si që mbeti vrarë. Mësohet se bëhet fjalë për rreth 1.5 milion euro pasuri, të cilat nisin me vilën luksoze në prezë si dhe 9 makina të shtrenjta në garazhin e vllajit të Muratajt. Pronat e sekuestruara, vilë trekat që ndodhur në prezë, Tiranë, me si përfaqe toke ndërtimi 300 metrë katror në emër të shtetasit AM. Tokë trual me si përfaqe 600.3 metrë katror, e shtetasit AM ndodhur afër Saukut. Garazh me si përfaqe 23 metrë katror në emër të shtetasit AM blerë në vitin 2016. Apartament me si përfaqe 100.5 metrë katror në emër të shtetasit AM. Tokë trual me emër të shtetasit AM. Apartament banimi në Sarandë, porositur në datë 5/7/2012 tek një shoqëri ndërtimi, ku drejt shumës 90.000 euro. Apartament me sipërfaqe 71 metër katror në emër të shtetasës AA. 9 automjete të llojeve të ndryshme relativisht të shtrenjta. Vlera e pasurive të sekuestruara llogaritet 1.5 milion euro.